Për çfarë fol libri? Nuk jam barman, po dubohem. Ciao shipe, përshëndetje. Ja ku jemi këtu ke postacioni për t'ju shpjeguar. Për çfarë fol libri? Nuk jam barman, po dubohem. Libri i parë në profesionin e një bartender në Shqipëri. Tani shipe, jemi gati këtu ke postacioni ku këtu ka filluar të gjithë. Si që shikoni, kopertina është bo këtu ke postacioni. Po i lim këta muhabetet dhe storje si ka filluar libri, neve ne intereso për çfarë fol libri, edhe jemi gati. Kur ju ta keni libri një ditë e kidora, mund ta hapni dhe këtu do lexoni një fjali, se unë tani nuk po ju e them, se do ta lexojnë vetëm ata që kanë librin në dorë. Tani këtu gjeni të gjitha gjojnët për çfarë fol libri. Në faqen për shembull doni të gjeni koktelin Sex on the Beach, e keni në faqen 137. Po sa faqe ka libri? Libri ka 142 faqe. Ku ju këtu mrenë mund të gjeni? Ki faqet historinë, flerë, për çfarë është flerë dhe kush e ka inventuar. Mund të folni për tiki, kultura tiki, çfarë është kultura tiki? Ju mund të kuptoni, mund të lexoni, mund të kuptoni. Mbrapa fillojmë folim për likuorin, gjëra shumë importante. Çfarë është për shembull një gin? Çfarë është një aperol? Çfarë është një vodka? Edhe keni të gjitha, pse Jurgeni ju a ka shpjegu shumë. Shikoni, këtu kemi të gjitha likuorët, për shembull Aperol, është një likuor me bazë portokalli dhe gradacioni alkolik është 11. Këtu mund ta mësoni të gjitha. Hapim disa faqe tjera. Vodkën. Shikoni, distilatin vodka, nuk e kam shpjeguar vetëm me dy fjalë, pse është një nga distilatët më të famshëm dhe një nga distilatët më të përdorur në lokal. Dhe e kam shpjeguar me 2-3 faqe. Shikoni, tu gjeni si bëhet vodka, për shembull gin, produksioni i vodkës, mbrapa kemi një distilat tjetër si gini. Edhe ju këtu mund ta lexoni si bëhet gini, si të gjitha. Se tani nuk po ja tregoj të gjithë. Mbrapa kemi konjakun. Ecim akoma përpara, mbrapa kemi brand. Ecim akoma përpara dhe kemi një distilat shumë të famshëm, whisky. Kush është ai që nuk e di të foli pak për whisky? Mrapa ecim akoma, hapim disa faqe tjera se whiskyn kemi fol pak për whiskyn, që është një distilat shumë i rëndësishëm. Dhe shipe, çdo profesion ka atrecaturët e veta. Dhe ne i kemi atrecaturët tona, pse Jurgeni ju ka shpjegu dhe atrecaturët. Kush janë pajisjet që ju do keni për të bërë një koktejl? Do keni një sheker, do keni tapetë, do keni thikën, se unë e hoqa nga këto se pa ta vu librit. Do keni këte, do keni disa pajisje se një duhet se zban për të bërë disa koktela. Këtu për para kalova disa gjojnë tjera që ishin shumë të rëndësishëm. Unë i kalova, prejtë se më duke si kalova. Edhe, diçka tjetër, gotët. Pa një koktel ne nuk mund ta bëjmë një gotë. Po ju do të marrni mend se çdo koktel ka gotën e vet, se nuk ka mundësi të bësh një koktel, për shembull si një vodka sour, ke një kaliçe. Jo, nuk mund ta bëj. Ktu ne mund të shkojmë të bëjmë një Aperol Spritz, një Campari, një Hugo, edhe shumë koktela të tjera. Ecim akoma më përpara shipe se ne më në fund këtu kemi teknikat. Kjo është diçka shumë e rëndësishme para se me pak koktele. Çfarë do të thotë teknika sheker? Iminos, çfarë do të thotë teknika sheker? Pse ne shkojmë shekerojmë? Pam, pam, pse shkojmë shekerojmë? Teknika tjetër është stile strain, mjulder, bilde, çfarë do të thonë të gjitha këta teknikat? Edhe Jurgeni ke libri ju e ka shpjeguar. Shikoni, hapim faqen, dhe këto kemi një nga teknikat që është bilde dhe stile strain. Kuptoni shipe, libri, profesioni i librit të përshkyna. Shofim akoma, jesim akoma ma përpara. Hicim, kalojmë ke koktelet. Dhe këto fillojnë koktelet. Nuk kemi folur për 2-3 koktela. As për 10, as për 20. Kemi folur për 80 koktelet internacionale që çdo bartender do t'i di. Jo vetëm në Shqipëri, për edhe në Itali, në Ingilterë, në Londër, ku të gjitha vendet do t'i dish. Se nëse ti mëson, arrit të mësosh të gjitha koktelet, 80 koktelet internacionale që unë kam vendosur këtë libri, mund të arrish me punu me gjitha botën. Një Aleksandër nuk përdoret vetëm në Itali, asë në Shqipëri, përdoret me të gjithë botën. Ecim një koktel tjetër se është akoma më i famshëm, unë kam folë direkt për një Amerikano.
Një amerikan është një koktel që ka lindur në Itali, është një koktel shumë i famshëm në Itali. Dhe italianët e pinë për të bërë një aperitiv, për të kaluar pak kohën, dhe është një koktel që të gjithë e dinë. Unë e kam pirë edhe në Shqipëri, si ti mund ta bëni gjithë tani. Kalojmë ke një koktel tjetër, daiquiri. Shikoni, daiquiri, Dirty Martini. Pse bëhet, si bëhet një Dirty Martini? Si do ta pim? Shikoj, janë shumë të gjona shipe. Mrapa kemi një gin fizz. Pimi qik ma këtë partikolari i koktejve, po jo shpjegoj kështu thjesht të thjesht. Kur shofim koktejlin, shofim gotën, shofim recetën, recetën që shtu thonë, recetën, shofim teknikën si me përgatit, mra pa këtu si për unë kam thonë, gotën që ne do përdorim për një gin fizz, edhe si me përgatit. Kuptoni, kam shpjegu, nuk e kam thonë vetëm teknikën, recetën, këtë gjo, e kam shpjegu edhe fjallë si ju ta boni gin fizzën. Heci me një koktel tjetër të famshëm, me gjemi minut shqipës, jenë të gjithë të famshëm, po një koktel që mund të dini edhe ju. Shikoni, këtu jenë disa foto kajpirinjës, i kemi gjithë një kosmopolitan si në Europë thuhet që është një koktel për shemë e preferuar nga gocët, se ka pak alkohol, po është edhe një jëndër. Dhe shikoni, këtu kemi edhe një Cuba Libre. Shikoni, dy koktele me një faqe shumë të famshëm. Kosmopolitan, këtu kemi përbërësit, këtu kemi teknikën, këtu kemi gotën që në duhet një kopë martini për të përgatitur, kemi edhe shpjegimin, këtu kemi një Cuba Libre, shipe i kemi të gjitha. Po Libri akoma nuk ka marruar, pse ne i dim koktele, po nuk dim historinë e koktelve, si ka lindë, unë du t'ju shpjegoj juve edhe si historinë, si ka lindur kë Libër. Po du t'ja shpjegoj me një video tjetër dhe në fund fare kur t'i keni mësuar koktelet do të mësoni edhe storjen e koktelve. Shikoni për shembull, një mojito, një Moscow Mule, si lindi historia e Moscow Mule-it. E dim se nëse dy imprenditori janë takuar në Amerikë, kanë qenë me një lokal, një vodkës, një i kësaj të gotës këtu, janë puqmi vet, kanë bërë një nga koktelet më të famshëm në gjithë botën. Moscow Mule pihet gjithsesi, edhe është një koktel shumë i mirë. Folim për mojitën. Kush është ai që nuk ka pirë një herë një mojito? Mbrapa shipe kam mbyllur librin me disa fjalët e mia dhe një Sex on the Beach. Kush është storia Sex on the Beach, Margarita? Nuk e di, më u shpot video, po folçi për Moscow Mule, mojito, edhe... Dhe çfarë t'ju tham shipe, këtu keni 172 faqe ku ju mund të mësoni diçka të re. Unë po ju tham, shipe, faleminderit para ative të gjithë ata njerëz që kanë blerë librin tim, se në muajin nëntor kemi qenë libri më i shitur në Shqipëri, po dua t'ju kujtoj akoma ku ju mund ta bleni librin. Në Shqipëri mund ta bleni ke libreria Plisi dhe keni numrin e telefonit këtu poshtë ke video, ku ju mund ta kontaktoni dhe mund t'ju vjeri libri direkt në shtëpi. Në Tiranë mund shkoni ta merrni personalisht ke libreria Plisi. Po është ky numri i telefonit nëse ju doni ta kontaktoni me urarët e librerisë, ku shkoni, s'ka njerëza, ka është akoma disponibël libri dhe shumë të tjerë. Nëse ju doni ta bleni në Itali librin, më kontaktoni mua në Instagram se ju bi unë direkt në shtëpi me postë. Shipe, nëse doni ta bleni jashtë Tiranës, në Elbasan, Vlorë, Shkodër, Durrës, nuk e di ku rrini ju, nëse ju doni ta bleni, kontatoni përherë numrin e telefonit këtu poshtë dhe libri ju vjet direkt në shtëpi. Nuk jam barman, po do bëhem libri parë profesionale në Shqipëri ku fol për të gjitha. Kupto? Apo kuptove? Unë tani duhet të ju falenderoj juve. Mos harroni të më ndjekni këtu poshtë te kanali im YouTube-it, mos harroni se po vin disa bomba tjera në 2022-shin. Jo Libër, po diçka tjetër, shipe, unë po ju tham, ciao, shipe.